Dy palë shpia, 170.000 euro. Ndodhemi në Qafzotaj, sa kalojmë 300 metra shkollën kur him për Qafzotaj, 300 metra nga, nga shkolla tek shtëpia. Doktor Gjoni, Hajde doktor Afrimi. këtu nuk është se kemi vetëm dy palë shpia. Kemi Këtu edhe kemi kemi edhe dy troje tjera, apo jo, doktor Gjoni? Janë 1260 metra tokë, çdo gjë me certifikat pronësie. Me dokumenta, Pra mund të bëjnë edhe dy shtëpi të tjera. nëse ti je katër vlezër ose katër baçanekër, Mund rahatojnë gjithë këto. po Sistemojnë e gjithë. bo lagje më vlla, mes Gjafzotas, mes Gjafzotas. Tamam. Dy shtëpi janë banueshme, Ehe. ka nevojë njëra për punime nga brenda. Po në shtëpinë total do shitin 170 Pra. mijë euro total. E, Doktor Gjoni, Hajde. janë 1260 metra katror Këtë tokë ar plus trull. ar plus truall. Kemi ndërtimin atë doktor Afrimi mbi 120 metra katrore. Të dy shtëpiat janë një certifikat. Një tapi janë të dyja. Shtëpiat kalojnë mbi 120 metra katrore ndërtim. Po ju presim, investoni sigurt, telefononi doktor Gjonin, Dhe doktor Afrimin. respekt të gjithë. Mirë se vini. Videot në WhatsApp, videot private. Nga brenda. Bravo, ciao ciao.